Kryetari i bashksis Islame të Kosovës, Miftiu Naim, efendi tërnava, ka pritur sot në takim ushtruesin e detyres se kryetarit të partis demokratike të Kosovës, Zotri Enver Hoxhajn, ku urua filimi i muaj të Ramazanit gjithë besimtareve musliman. Miftiu Naim, efendi tërnava, në emër të besimtareve musliman, pranoj urimet e sinqerta të Hoxhajt për filimin e muaj të Ramazanit. Miftiu të regojë se në këtë takim ata biseduan edhe për gjendjen aktuale në Kosovë sa i përket virusit COVID-19 dhe për qështet të tjera bashkëmunimi për të mirën e qytetarëve të vendit. Da e shqyëzaj rastin që në emërët bashkësit islamet të falenderoj dhe të lusim zotin Gjellëshanu bashkarish që me rastin e fillimit të mujët të nafal shëndet dhe të nafal mirëqenje neve të në Kosovë të gjithë lëzërve motrave të në brenda të rojët tonë shqiptare mi po edhe në mërgatën e largët. Ushtru e si detyre se kryetarit e partijës demokratike të Kosovës, Zotrien Ver Hoxaj, u shprej se për të ishte kënajqësieve qante të akoj miftiju në Kosovës në ejmë e fendit tërnava. A i në emër të partijës demokratike të Kosovës, i uroj miftiju dhe të gjithë besimtareve musliman muaj në shenjtë të Ramazani, duke shpresuar në agjerim të lehtë. Ky muaj shajtë ndohë një një kotë pandemije ku realisht në Kosovë, për të Kosovës, e bënë fështirë edhe funksionimin e gjdo familje dhe të shëqërisë tonë, edhe në kontekstin e muj të shajtë Ramazanit, ne shpresojmë që qydetarët do t'i respektojnë atësa mujnë masat kudo dhe gjatë kësaj kohës, me që shëndeti i qydetarëve është me rëndësi shumë. Mifti e ditën e sot me pati një sërtë takimesh, ndërta ishte edhe kryetari Komunës dhe Prishtinës, Shpend Ahmeti.